Kur janë dy, duhen edhe tre. Pas fitore me Kastriotin dhe Laçin, duhet edhe një fitore e tretë? In Albania, there is a saying, after it's two, it may become three. So after the wins with Kastrioti and Laçi is the time for the third win in a row against TEUTA Friday. Yeah, I think Jesse, përshëndetje. I guess it's of course to stay focused and concentrated, and this saying, it's I think all over the world, that and it's a nice challenge. It's a beautiful challenge, and we should face that on a professional way. And of course, it's very important to stay every time hungry, to be constant hungry, and I think this is the challenge what we must work on. Duhet jemi të përqendruar, kjo shpreha që përdoret ju që pas dy fitoreve radhës mund të vijë e treta, mendoj se është në të gjithë botën. Ajo që ne kërkojmë është ne të jemi të uritur, të përqendruar, në mënyrë që të jemi sa më shumë konsistent në ato që bëjmë dhe shpresojmë që normalisht të marrim rezultatin maksimal. TEUTA një kundërshtar më i vështirë se Laçi? Is TEUTA a more difficult opponent than Laçi? TEUTA is the champion. TEUTA është kampioni aktual. And this is, I think, from the past, the best team, but they struggled in the last time. Nga e kaluar ata janë sigurisht ekipi më i mirë, por në kohët e fundit ata kanë pasur disa ngërçe. So, but for me it's not decisive about the last results of TEUTA. I know what TEUTA is able to bring on the surface, and we must deal with that. Për mua nuk janë shumë decisive rezultatet e fundit të TEUTA-s, sepse e dim se çfarë TEUTA është e aftë të bëjë dhe ne duhet të jemi të gati ta përballojmë këtë gjë. Thuhet që TEUTA është në një mini krizë, do ta shfrytëzojë Vllaznia këtë fakt? The people around are saying that TEUTA is facing a mini crisis. Should Vllaznia take advantage of that? Look, for me it's very important that we are prepared for this match. Për mua është shumë e rëndësishme që ne të jemi të përgatitur për këtë ndeshje. And yes, we analyze TEUTA, and it's a kind of a manner how you be prepared for TEUTA. Ne kemi analizuar TEUTA-n dhe le të themi që ka një mënyrë të veçantë për se si duhet përballesh. And yes, we are able to take advantage maybe of this crisis of TEUTA, and this is for us a good opportunity, but we must show on maximum efforts to go for victory, and this is that our aiming for Friday. Ne do ta shfrytëzojmë ndoshta këtë mini krizë, siç e thatë ju, që po kalon TEUTA në mënyrë që të marrim 3 pikët. Megjithatë, ajo që ka më shumë rëndësi është që ne të jemi sa më të fokusuar në mënyrë që të japim më të mirën tonë dhe pastaj gjërat do të vinë vetë. Lulja në Elbasan Arena, është diçka pozitive? You play in Elbasan Arena. Is this a positive thing because of the pitch, because it's a new pitch? And yes, I think we are every time happy when we are able to play under good conditions, and Elbasan, it's a pitch they maintain very well, and I think for both teams are good conditions to play and to face each other, and yes, I hope that succeed well our tasks and our match plan. Sigurisht që ne jemi të lumtur kur luajmë në terrene të mira dhe Elbasani është një i tillë, për shkak se edhe kujdesen shumë mirë për këtë. Është një mundësi e mirë për të dyja skuadrat në mënyrë që të luajnë futboll dhe do të ishte mirë që ne të kemi sa më shumë të kemi sukses në detyrat tona dhe në ato që bëjmë në mënyrë që dhe pastaj të jemi të lumtur të gjithë bashkë. Në një ndeshje shfaqet protagonist Ardit, në një tjetër Ardit Hoxhaj dhe fundit Viktor da Silva. Kjo tregon që tek Vllaznia të gjithë janë të rëndësishëm, të gjithë mund shënojnë. In different matches there were different protagonists. In a match, for example, it was Ante Aralica. In a match it was Viktor da Silva. In a match it was Ardit Hoxhaj. Is this a good thing for Vllaznia that we have so many players that can make the difference? Yes, kuptoj.
it's a hard working to stay focused and to call up the best performance in the right moment. And yes, I'm satisfied that we have opportunities, but every player must understand he must bring his performance every week on 100%. And I think this is a challenge what we have. And yes, we have abilities, and it's good to know. But to call up that, I think it's a work for us, and it must be a teamwork. And when you include and involved in this teamwork, then you are able to bring your performance on the pitch. Atë është gjë mjaft e mirë që ne kemi disa lojtarë të ndryshëm që arrin të bëjnë diferencën, por duhet të kujtojmë gjithmonë që kjo është një punë në grup dhe ne duhet ta shfrytëzojmë gjithmonë këtë gjë, sepse ajo që është më e rëndësishme është puna në grup dhe mënyra se si stërvitemi dhe të jemi sa më të përqendruar më pas në mënyrë që të arrijmë ato çfarë duam. Të gjithë gatshëm për nesër? Are every player is available for tomorrow? I guess. I think it's normal in this weather that somebody has some issues to solve, but we are confident and that we bring, I think, players on the pitch. They are very motivated, and we are prepared for this challenge. Besoj se po, normalisht për shkak edhe të motit mund kemi edhe ndoshta edhe ndonjë surprizë. Megjithatë, kushdo që do të zbresi në fushë, lojtarët janë më së motivuar për të përballur me TEUTA-n dhe për të dhënë maksimumin e tyre, kështu që ne kemi një vetbesim shumë të madh tek ne, te vetja jonë. Në presion është TEUTA për të fituar apo Vllaznia? Is there more pressure on TEUTA to win or Vllaznia? I think that, or in my opinion, is the shape of the team, and it's in total. It's a lot of details. What happens in football? It's a little bit the mind and personally, or something else. What can decide games? But I think we want to face that. We are hungry, and I think it's self-saying that we go to Elbasan and to inflict TEUTA a defeat. Për mua kyçe është forma që po kalon një ekip, më pas janë edhe disa aspekte të tjera, siç mund të jetë ajo aspekti mental, aspekti mendror. Megjithatë, ne do mundohemi gjithmonë të japim më të mirën tonë edhe do të shkojmë në Elbasan nesër për të shkaktuar TEUTA-s humbjen. Atmosfera pozitive që ekziston në skuadër, tek drejtuesit, tek tifozët, tek gjithë, do të pasohet në një tjetër fitore? The positive atmosphere that the team is going through, from the directors, from all the club, to the players, to the staff, will this be enough for us to get the next win? This is a part. Është një pjesë, nuk ndikon. It's an important part. Është pjesë e rëndësishme. And I think we must keep a part of atmosphere and how to care for that, and we must work on that every time, but also in other directions we must work to grow up all together. And it will be a tough time for the next weeks, because today we already departed to do this, and we are not able to train here, and these efforts, what we want to do, to be prepared well for Friday, you must take a mind on that, and we care for everything. And to maintain a group, it's a tough work, and everybody wants to do that, to lift up, and I think it's a good way that everybody wants to develop in a professional way. Atmosfera në grup është diçka e rëndësishme dhe sigurisht edhe për këtë gjë duhet punohet, po jo vetëm për atmosferën në grup, por edhe për shumë gjëra të tjera. Siç e dini, ne do shkojmë edhe në Durrës për të përgatitur disa ditë përpara, për të përgatitur sa më mirë për ndeshjen e nesërme. Sigurisht që ajo që thatë ju që atmosfera ndikon dhe kjo është e rëndësishme.
Megjithatë janë edhe shumë aspekte të tjera dhe ne po përpiqemi që të bëjmë maksimumin në mënyrë që ne bashkë me lojtarët, në mënyrë që të arrijmë të marrim maksimumin. Mendoj për vetë pozitën ku ishim, sepse janë 4-5 ekipe në lojë për titull edhe mendoj që pas hapit falës të Tiranës në Korçë, duke lënë 2 ndeshje 5 pikë, mendoj që do të zbën fitore që të shkurtoshim diferencën. Në konsideras me TEUTA-n, po aq e rëndësishme edhe kjo ndeshje? Mendoj që sfida me TEUTA-n ka rëndësinë e vet, normal, pasi edhe ajo është një rival për titull kampion, edhe mendoj që do të shkojmë atje të japim maksimumin. TEUTA me ndryshimin trajner është mungesë lojtarësh, do të jenë diçka pozitive për vllaznin, ti shpjegoj këtë gjë? Mendoj normal që është pozitive për ne, po çdo ekip i ka lënë këto gjëra dhe mendoj që ne duhet të shkojmë të japim maksimumin. Çfarë ka ndryshuar tek vllaznia si vetëm? E kam thënë më përpara që dëshimet që janë bë kanë dalë kohën e vet, normalisht sepse janë ndryshuar shumë lojtarë, kanë ardhur lojtarë tjerë dhe mendoj që ata kanë dashur kohën e tyre që mu zhvillu me ekipin edhe mendoj që janë rrugën e duan. Vllaznia e treta dhe Eskiklar Kreut. Kur do të jetë momenti që do ta shohim në Krymi? Mendoj se të lënë maksimumin, ato kanë gjithë bashkë, mendoj që shumë shpejt do të jetë në krye, sepse i kam kualitetet, mundësitë. I bie fitore ndaj TEUTA-s? Për në qoftë se japim maksimumin, do di që forcën që kena, mendoj që po.